për sa kohë që trupi yt është i shëndetshëm, ti ke mijëra probleme. Por, në momentin që trupi yt sëmuret, ti ke vetëm një problem. Prandaj, dua të them, para se të merresh me gjithçka tjetër, se si të ndërtosh jetën tënde, apo çfarë do, sigurohu që trupi yt të mbetet i shëndetshëm. Nëse trupi yt nuk është i shëndetshëm, nuk ke pse të brengosesh për asgjë tjetër. Respektoje, duaje dhe kujdesu për trupin tënd, sepse është diçka shumë e çmuar që ta kesh tani.